Ju përshëndes të gjithëve të nderuar miq. Në hapësirën e të ftuarit të ditës së sotme do të përqendrojmë vëmendjen tek Universiteti Luarasi. Kjo sepse vit pas viti për të flitet gjithnjë më shumë. Vit pas viti pritshmëritë përmbushen për drejtuesit e këtij universiteti, po edhe për vetë studentët. Duhet thënë se edhe ky vit që u mbyll ishte i suksesshëm për të gjithë stafin pedagogjik dhe për të gjithë studentët gjithashtu. Po, një element që do doja të veçoja sot në këtë hapësirë të të ftuarit të ditës është numri i lartë i pedagogëve të rinj. Ja njerëz të cilët kanë studiuar jashtë Shqipërisë, kanë marrë eksperiencën andeje dhe si lektor e janë rikthyer në vendin tonë për të bërë pjesë tek Universiteti Luarasi. Un kam kënaqësinë të kem sot pranë vetes 4 të rinj, pedagog të rinj, të cilët do sjellin për ju, po edhe për ne të gjithë, eksperiencën e tyre të vyer, në mënyrë që të përfitet ashtu si që duhet nga ta që në ndjekin dhe që janë ende në më dyshje nëse do duhet të zgjedhin Luarasin, për shumbull, apo një tjetër universitet, një tjetër fakultet. Janë 4 përfaqësues të 4 fakulteteve brënda Universitetit të Luarasi. Nga fakulteti ekonomikut është Gentian Ulaj, përshëndetje, kënaqësi të kem në studio. Nga fakulteti i shkencave mjekësore është Erta Luxhi, përshëndetje, kënaqësi të kem në studio. Nga fakulteti i drejtësisë është Lorenza Beko, përshëndetje, kënaqësi të jesh këtu. Dhe nga fakulteti i teknologjisë së informacionit dhe inovacionit është Klea Elmazi, përshëndetje, kënaqësi të kem këtu. Sikundër unë e përmendaj që në nisje të parashtrimit tim, ju jeni nga ata të rinj, cilët kanë marrë mësimet jashtë vendit, kanë studiuar jashtë Shqipërisë dhe keni ardhur në Shqipëri në vendin tuaj për të dhënë eksperiencën tuaj. Përse zgjodhët Luarasin, është pyetja e parë për të qenë pjesë e stafit pedagogjik. Po e nis me ju. Faleminderit. Unë kam një eksperiencë pak të shkurtër në atë pjesën e formimit profesional në Shqipëri dhe në një moment vendosa të shkëputesha për të ndjekur studimet jashtë. Në momentin që studioja atje, pash përqasjen e pedagogëve, mënyrën se si është zhvillohej një lëndë mësimore, mënyra se si nuk ekzistonte një hierarki ndërmjet studentëve dhe pedagogëve, të gjitha këto pika të cilat... Në që kuptim, ishin të barabartë? Janë të barabartë, marrëdhëniet ndërmjet pedagogut edhe studentëve janë marrëdhënie më tepër miqësore. Pra, trajtohen si kolegë, le të themi. Trajtohen si kolegë, po. Në këtë formë, pedagogu pret feedbackun nga studentët, bëjnë diskutime, tema të hapura, gjërat të cilat kisha dëgjuar që aplikohen edhe janë pjesë edhe Universitetit Luarasi. Për mu ka shumë rëndësi që të gjej një ambient apo një mjedis i cili më bën të ndihem komfortabël, një mjedis i cili do të më ndihmoj mua që të zhvillohem akademikisht dhe pa tjetër një mjedis të ki cili do gjej bashkëpunimin, si të kolegve të mi, ashtu edhe të drejtuesve. Ju më falë, ku keni studuar? Unë kam studuar në vëndet të ndryshme të bashkimit e Europian, në Universitetin e Groningen në Holland, Universitetin e Gentit në Belgjik dhe Universitetin e Joensus në Finland. Sa ku keni të Luarasi? Në Luarasi, unë kam filluar këtë vit, pra jam rishtazi një hyrje re në Luarasi, dhe duat të theksoj shumë dhe jam shumë falenderuese dhe mirë njohësje për mundësin që më është dhënë dhe mbi të gjitha për mikpritjen që më është bërë në Luaras nga të gjithë antarët e stafit. Pa tjetër që në Luaras është një eksperiencë e re edhe është një eksperiencë në të cilën unë do mësoj shumë. Me gjitha të për ato pika që unë paraqita pak më përpara, besoj se janë realizuar ato pritshmëritë mia dhe madje edhe të i kaluar. Kështu që unë jam shumë e lumtur që jam pjesë e stafit akademik. Ne mezi prisni nisjen e vitit të ri. Patjetër që po. Okej, do vjojmë të flasim. Ju ku keni studiuar ndërkohë? Unë kam studiuar në Turqi, kam bacheloren, 2 mastra dhe doktoraturën, jam në përfundim në Universitetin e Istanbul, pra kam kaluar pothuajse 11 vite në Istanbul. Momentin që vendosa të kthesha në Shqipëri, shikova ose vlerësova alternativa që mund të ishin për një pedagog të rinj, siç ishte puna ime, dhe për mua personalisht kriteri kryesor ka qenë që gjej një ambient që adoptimi ose pjesa e përshtatjes së njëherë me Shqipërinë ishte më e thjeshtë. Dhe kriteri kryesor që unë kam vlerësuar këtë pjesë është sa është ndërthurje e pedagogëve që kanë studiuar jashtë me ato që kanë studiuar në Shqipëri. Dhe për mendimin tim, me sa shikova unë në kohën që u ktheva në Shqipëri, Luarasi ofronte këtë mundësi, pra kishte një mundësi që edhe të kishte një komunikim
ndarje eksperiencës me pedagogët që kanë studiuar jashtë, por edhe tek pjesa adoptimit përsëri në Shqipëri, pasi 11 vite nuk është një periudhë e shkurtër, ta krijonte të mundësinë përmes promovimit studentëve të mirë që kaluar rasti që pastaj kthehen në pedagog. Kjo është arsyeja kryesore, pra që gjej një ambient që unë gjeja veten. E kuptoj, është eksperienca juaj e parë si Shqipëri, pedagog në Luarasi? Si pedagog, po, është eksperienca ime e parë dhe jam shumë i kënaqur dhe krenar me vazhdueshmëri. Është viti im i dytë që jam në Luarasi, shpresoj të rri përgjatë. Më vjen mirë, do vjojmë flasim, se do ju pyes edhe për rrisit e fakulteteve që ju përfaqësoni sot këtu. Ju ku keni studuar ndërkohë? Në fakt, pas studimeve bachelor në Universitetin e Tiranës, shkëputem më pas në Francë ku bëra studimet master për drejtën europiane. Më pas të Universiteti Lorenës në Metz për një të drejtën civile franceze, dhe pas e studimet doktorale të Institutit Studimeve Diplomatike në Paris. Ku edhe u punësova atje, por ajo ishte një eksperiencë që atë kohës isha diplomate dhe në tjetër shtetë. U punësuat si? U punësova si pedagog e jashme të Institutit ku u diplomova. Pra ju e keni një eksperiencë në një tjetër vënd të botës? Po, gja edhe jam në studimet doktorale të dytat Universitetit Sorbonës dhe i Hagës në Hollandë, për drejtë kushtetues. Pa qka se titulli meret një herë, por gjithsesi studimet për në akademikët nuk është se përfundojnë asnjëherë. Nuk mbarojnë asnjëherë, po. Dhe kështu do të ishte drejta. Pa tjetër, në Luarasi isha besim plot për faktin se mu sugjerua, kam një mbështetje shumë të madhe edhe besoj që e kam shpërblyer dhe ridikuat të besimin që më dha rektori dhe dekani fakultetit tim. Jam shumë e kënaqur kaq sa kam arritur edhe normalisht mendoj se jam shpresë plot që do të vazhdoj si rrugtimi im edhe besoj që gjithë eksperienca që fitova jashtë do të mundohem ta konkludoj edhe të inspiroj pse jo brezat që vinë. Është eksperienca juaj e parë si pedagoge në Shqipëri? Në Shqipëri po, edhe ka qenë një ndër më të mira. Do më thënë kaq larg sepse kur vjen fundi i vitit normalisht ne çojmë në peshore shumë elemente dhe bëjmë atë rezumen, paktën në vitin akademik flas. Kështu që në momentin kur thua me veten, po jam kaq e lumtur sa sigurisht që pres edhe një vit tjetër apo edhe vazhdimsinë e gjithë ciklit të punëmarrjes, mendoj që ja ka vlerësuar shumë. Më vjen mirë. Faleminderit. Ja gjithashtu është ke studiuar jashtë apo jo? Po, në cilin vend të botës? Po, vazhdoj PhD-n në Kroaci. Në Kroaci. Luarasi në fakt kisha dëgjuar. Kisha dëgjuar për reputacionin e tij si universitet, edhe kisha pastaj stafin akademik që ishte me përvojë ndërkombëtare, normalisht isha shumë e gatshme të bëhesha pjesë e stafit. Kur fillova, stafi ishte i fakultetit ton, ishte shumë mikpritës dhe jam ndjerë jashtëzakonisht mirë. Që në momentin që fillova dhe deri tani kolegët i kemi shumë të mirë dhe shumë bashkëpunues. Kjo është pjesa më e rëndësishme e një ambienti pune të mirë, është bashkëpunimi. Kush e di sa pyetje duhet keni ju të fakultetit që përfaqësoni ju pedagogët aty nga studentët se është trend i kohës, ëh? Normalisht. Po inteligjencën artificiale nuk e di se sa trend i kohës. Studentët e maturantët duan shumë fakt si deg, është deg që premton shumë, është deg që ka treg pune, kërkon tregu i punës goxha, së mos të në Shqipëri, paguhet goxha mirë, edhe normalisht maturantët e kanë zgjedhjen e tyre të parë për tek fakulteti jonë. Cilat janë rrisit? U mbyll një vit si qëtash i sukses shumë, pak të nga informacionet që kam unë në kontakt për herë shumë e drejtuesit e Luarasit, u përmbushën pritshmërit. Ishte një vit i sukses shumë, ato u lindë në ngritet e veta po si në çdo vend besoj. Cilat janë rrisit e këti viti në fakultetin që ju përfaqësoni dhe me raf pastaj? Po, përkatësisht në fakultetin e shkencave mjekësore, ku dhe unë në jap mësim në degën e infermjeris, janë në tre departamente ekzistente, kemi departamentin e farmacisë dhe departamentin e stomatologjisë, që janë cikle të integruara, dhe kemi dhe departamentin e infermjerisë. Rrisi që ne kemi parë, i kemi parë për se cilin për këtyre departamenteve. Vlen të përmendet edhe theksohet shumë një kontribut edhe një punë shumë e mirë e stafit ndihmës akademik, sidomos në pjesën e laboratorëve apo pajisjes me elemente dhe materiale të cilat janë një ndihmë shumë e madhe për studentët e Luarasit.
Një tjetër rrisi që është futur në departamentet e fakultetit të shkencave mjekësore është edhe shkëmbimi i eksperiencave që kanë pedagogët figura të shuara të fushës akademike në Shqipëri me pedagogët e rinj, si kur është edhe rasti im, edhe kjo lejon që ne të kemi një mbarvajtje të mësimdhënjes dhe njëkohësisht edhe ajo siguria që ne i transmetojmë studentëve. Cilësia në mësimdhënje që ne i ofrojmë studentëve, pa tjetër që le të themi nuk ka një konkurencë, është me të vërtetë diçka për të vlerësuar dhe admiruar në Luaras. Njëkohësisht gjatë këtij viti ne kemi patur mundësi që të bashkëpunojmë me institucione të ndryshme, spitalore, ambulatore, qendra shëndetësore për të bërë praktikën në studentët apo jo? Po, praktikën mësimore dhe praktikat profesionale për të gjithë studentët e Fakultetit të Shkencave Mjekësore. Vlen të theksohen edhe disa rritje tonat, një ndër to është edhe bashkëpunimi me klinika të huaja, si që është për shëmbull klinika Mikalsen në Gjermani, e cila mundëson studentëve të cilët janë aspirant, apo student të cilët kanë patur një paraqitje goxha të mirë, të bëjnë një exchange në mënyrë që të marrin përvojën evropiane dhe të sjellin në Shqipëri. Po ashtu kemi patur tentativa edhe bashkëpunime të ndryshme institucionale dhe me universitetet të huaja, qoftë në fushën e kërkimit akademik apo edhe shkëmbimit të përvojave të ndryshme. Pra për ta përmbledhur si rezume, kë ka qenë një vit shumë i suksesshëm për Fakultetin e Shkencave Mjekësore dhe besoj që pritshmërit do jenë akoma dhe më të larta për në vazhdim dhe akoma dhe më të realizueshme. Po tek ekonomiku? Ne kemi lajmin e madh një herë. Rezumeja juaj. Po, ne e mbyllim këtë vit akademik me një lajm të madh që është finalizuar marrëveshja që kemi me London School of Economics, që është një ndër shkollat më të mira në gjithë botën për sa i përket fushës së ekonomisë, ministër, kryeministër në gjithë botën, diplomuar nga ajo shkollë dhe është një proces i palodhshëm 2 viteve që rezultoi me këtë rrisin më të fundit, që studentët e Luaras do kenë mundësi që të marrin edhe diplomën shqiptare edhe diplomën e London School of Economics. Pra kjo për botën akademike është një super lajm. Po. Kjo është më kryesore për sa i përket fakultetit ton, për sa i përket nëse zbresim më poshtë në nivelin e departamentit, më konkretisht ne kemi pasur këtë vit një fluks shumë të madh studentësh, të cilët kanë shkuar me programet Erasmus në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian, në bazë të marrëveshjeve që ka Universiteti Luarasi, siç është Serbia, siç është Polonia, gjithashtu edhe një pjesë e stafit pedagogjik ose pjesa e pedagogëve kanë shkuar dhe po vazhdojnë shkojnë në universitete që t'japin mësim të zgjerojnë më tepër. Sa qëndrojnë në bazë të marrëveshjeve gjithmonë? Studentët kanë të drejtën që të qëndrojnë nga një semestër deri në 2 semestër, pra ose një semestër ose një vit, ndërsa stafi pedagogjik është një javë teaching ose training që ti ose pedagogës, staf akademik, shkon në një universitet caktuar për një javë jepsim, sigurisht në gjuhën angleze. E kuptoj, duhet jetë i ri pedagogu apo duhet jetë me më shumë eksperiencë? Nuk duhet jetë i ri, thjesht kriteri është duhet di gjuhën angleze, diçka që tek fakulteti jonë, po besoj se tek fakultetet e tjera nuk është se mungon. Pjesa më e madhe tash ne jemi që kemi mbaruar jashtë, edhe ato që kanë mbaruar në Shqipëri doktoraturën po bën jashtë, kështu që jemi një universitet goxha ndërkombëtar për realitetin shqiptar. Shpresojmë që e mbyllët me lajme të mira, do e qeni prap me lajme të mira apo jo? Pa tjetër. Pra kush është rrisia e ekonomikut këtë vit? Të vit studentët do kenë mundësinë që praktikën ta fillojnë më herë, pra duke filluar me internshipet që në veri dhe jo vetëm gjithmonë vitet e treta në kompani të ndryshme. Mund të mund kompaninë e cila kemi më shumë besim këtë vit, që është Timaku, pra e kompanija që prodhon pjesën ambulanca dhe këtë vit kemi vitnjëri akademik me sakt, kemi bërë një cikë leksionet të hapër nga si përmarës ndryshëm që shprejnë rrugtimin e tyre ose sfida që janë përbalur gjatë kohës për të bërë si përmarës. Me idejnë që të kemi dhe ne student sa më shumë si përmarës si shkanë gjithë business schoolet në gjithë botën. Më vjen mirë, tek drejtësia? Si u mbyll për drejtësinë ky vit? Për hir të vërtetës ka qenë një vit i suksesshëm. Mendoj që neve mbajmë atë kryefjalën e vet Universitetit Luarasi sepse prej një dekade e pak kemi nxjerr kuadrat më të mëdha për sa i përket shkollës magjistraturës, por jo vetëm, persona të cilët punojnë sot. Edhe dy prej rasteve të suksesshme janë studentët mia që do të fillojnë praktikën
ose atë stazhin profesional pranë kuvendit tek Komisioni i Ligjeve në shtator, janë studentët luarasit. Edhe ju me lajme të mira e mbyllni domethënë vitin. Jo vetëm aq, po ndërthurja e pjesës praktike me pjesën teorike. Vet kam qenë le të themi deri diku pionere e gjithë këtyre aktiviteteve që konsiderohen si ekstrakurrikulare. Këtë vit ne bëm study trip që ishte i pari për universitetin për këtë vit në Bruxelles ku pam nga afër gjithë komisionet, Komisionin Europian, Parlamentin po ashtu po edhe institucionet e tjera që janë drejtori të ndryshme, po ashtu pa të mundësinë që takohen me eurodeputet nga afër për të parë gjithmonë në kuadër të procesit ligjor, edhe duke qenë se edhe Shqipëria e ka në fokus qasjen ose letimi pranimin sa më shpejt të qenurit pjesë e familjes europiane, edhe e kam parë që kjo lloj dëshire është mikluar edhe te studentët. Unë kam studuar drejtën europiane edhe jam një njëtare e kësaj fushë, kështu që shoh që edhe studentët e ndjejnë veten po aq të interesuar, po aq të përgatitur. Do të vazhdoni me këtë ecuri sigurisht, kjo është një, domethënë një gurë themel i mbar, edhe normalisht pjesa që vijon do të jetë po aq e mirë. Okay. Po te inovacioni e teknologjia? Po, si vetë emri. Normalisht, fokusi i fakultetit tonë është teknologjia dhe rrisit që sjellë si vetë, si fush. Rrisia në bazë nisë me kurikulën. Më thënë, ne ndryshojmë, unë personalisht ndryshojmë aq sa më lejohet kurikulën, updetojmë me teknologjitë dhe mjetet më të fundit. Me që se përmënde inteligencën artificiale, e normalisht është trendi i momentit, lidhet ngusht me machine learning, që gjithashtu ka të bëjë me pjesën e automatizimit të gjithë proceseve, dhe baza e machine learning është algoritmika dhe gjuha programimit në Python, që e kam shtuar në kurikulën e Universitetit Luarasi, në mënyrë që studentët të mësojnë bazat e pikërisht machine learning dhe inteligjencë artificiale që më pas të avancojnë në lëndët e tjera dhe duke u bërë pse jo ekspert të kësaj fushë. Kolega juaj po thoshte se ka bashkëpunime në Luarasi, është vënë re se pedagogët e rinj kanë bashkëpunime të ngushta me pedagogët, se nuk dua t'i konsideroj të vjetër, por me më shumë eksperiencë se ju, në këtë kuptim është termi i vjetër. Ju e ndjeni këtë? Absolutisht. Edhe ju të tjerët e kanë fjalën, jo vetëm. Absolutisht. Eksperienca që ndajnë pedagogët që kanë më shumë vite në fushën akademisë është tetë e vlefshme për ne, sepse japin këshilla, na udhëzojnë që shiko se duhet bërë kështu, mbase bëjmë më mirë kështu, dhe normalisht unë e kuptoj që është gjë e dur, ashtu siç na udhëzon. Në këtë rast un kam dekanen e fakultetit, Zysh Adrianën, që më udhëzon në çdo moment. Jeni kështu si një familje e madhe që merrni sugjerime dhe ide nga njëri tjetri. Po me të rinjtë keni njësoj bashkëpunimin me kolegët tuaj të rinj si ju? Ja, mund të shosh vetë. Jo, e kam fjallën edhe nga ata që nuk kanë studuar jashtë, kanë studuar këtu në Shqipëri edhe po punojnë si ju në atë... Ska asë një diferencë. Si që fra e kolegu im, gja edhe ata që kanë studuar në Shqipëri, ndoshta po bëjnë doktoraturën, po pse jo, edhe eksperienca. Nuk do të thotë që detyrimisht pse shkove jashtë edhe gjishkat e qenurit mendje hapur, mjaftu e shumë, edhe të paturit dëshirën e mirë për të bashkëpunuar. Edhe ajo nxjerr në pa edhe suksesin tënd, por edhe tjetrin, bota ka vend për këdo, unë kështu e shoh. Nuk është se ti duhet t'jetë gjithmonë në krye të vëmendjes për atë gjë, mendoj që nëse ti bashkëpunon, bëhesh edhe më i mirë për vete, jo të gjithë jemi gjithë ditur. Patjetër. Më tepër e plotëson njëri tjetrin, pra siç e thash unë tek pjesa e përshtatjes, kam gjetur shumë ndihmë, sidomos nga kolegët të rinj që kam tek fakulteti ekonomi, por edhe nga fakultetet e tjera, themi realitetin. Por edhe ne mundohemi me asa dim që për botën akademike jashtë të nxisim të bëjnë diçka edhe më tepër, edhe më mirë për veten e tyre. Besoj që kemi një harmoni goxha të suksesshme për secilin prej fakulteteve. Keni bashkëpunime me kolegët tuaj në vendet ku ju keni studiuar, në vendet e botës ku keni studiuar dhe i keni ftuar ata të ndoshta të jenë pjesë? Po, jemi ende në proces në nënshkrimi një memorandumi për sa i përket Fakultetit Drejtësisë me Universitetin e Tarragonës në Spanjë, po ashtu me Institutin në Paris. Gjaj kanë pasur në kurikulën e tyre gjithmonë në fokus këtë student exchange. Por jo vetëm, por edhe stafin, do të thënë shkëmbimet e stafit akademik po ashtu. Kështu që normalisht ti ndan me kolektet tu jashtë, por nga ana tjetër edhe ata dëshirojnë që të shikojnë Shqipërinë edhe pse jo institutet ku neve punojmë, kështu që është një marrëdhënie ndërsjellë nga dyja palët, patjetër.
Pra nga vendet, doja të dija vendet ku ju keni studiuar. Po, ashtu, po, normalisht, bashkëpunimi im lidhet ngushtë me kërkimin shkencor. Ndaj, gjitha një urit e mija dhe profesori im supervizor gjithashtu më jep ato uzimet. Dhe kjo normalisht ndikon në mënyrë pozitive për Universitetin Luarasi, sepse ngrihet normalisht në arenën e kërkimit shkencor. Kështu që është një gjë pozitive. Është edhe shumë interesante të shikosh edhe mënyrën se si universitetet e huaja ose përfaqësuesit universitetet e të huaja e vlerësojnë Luarasin. Më konkretisht, unë personalisht isha një takim me koordinatorën e programit në të cilin unë kam studuar në Holland, edhe ishte shumë interesuar të dinte për jetën pedagogjike, për kërkimin shkencor, për të gjitha ato kontributet në një farë mënyre që unë mund të kem dhënë në atë fushën time, duke u nisur nga studimet që kam kryer, sepse për ato është vlerësim, që një njohuri apo një kërkim apo një investim në dijetet tua që ti ke bërë dhe ke marrë në një universitet jashtë Shqipërisë, si e investon në vendin tënd ndjes. Është një pikë e shtuar edhe për ata, por njëkohësisht edhe për Universitetin Luarasi. Kështu që në këto takime që unë kisha, pash që kishte një kuriozitet goxha të madhe dhe një dëshirë pse jo edhe për bashkëpunimin në të ardhmen. Dhe të shpresojmë që do t'jenë të frytshme. Më vjen mirë, teksa ju dëgjoj, po më shtoni dëshirën t'i rikthem studimeve. Ndoshta i rikthem vërtet te Luarasi këtë herë. Është bukur. Në fund, çfarë thirrje do t'i bëni të gjithë atyre gjimnazistëve që ende se kanë ndarë mendjen se ku do të vazhdojnë studimet e larta? Unë do ju bëja një thirrje të gjithë maturantëve të cilët, apo dhe gjimnazistëve të cilët kanë filluar të gërmojnë, të kërkojnë për vendin se ku duan të marrin njohuritë e tyre, që të investojnë tek Luarasi për faktin sepse si që shikoni edhe nga vetë prezantimi dhe përfaqësimi jonë këtu, ne ofrojmë programe të ndryshme të cilat në kurrikulën e tyre kanë updateime, kanë sjellë risi, inovacion, të cilat janë në paralelizëm me ecurinë e shoqërisë shqiptare. Dhe kjo gjë na bën ne që t'i ofrojmë studentëve mundësinë që në përfundimin e studimeve të tyre të kenë mundësi më të mëdha për punësimin, që është një nga kriteret apo pikat për të cilat studentët interesohen edhe më shumë. Njëkohësisht, ne i bëjmë thirrje studentëve që të vlerësojnë edhe bashkëpunimin që ne kemi si staf, por dhe përqasjen që ne përdorim karshi studentit. Mësimdhënia me në qendër studentin është një nga motot tona, edhe është një nga ato proces apo qasjet e cila lehtëson shumë procesin e të studuarit për studentin, mundëson që ato të marrin një huri pa pasur atë presionin, trysnin, po duke krijuar një klim dhe një atmosferë shumë të këndshme për studentët dhe mbi të gjitha në fund fare do shikohen edhe rezultatet në të gjitha ato vlerësimet e ndryshme që jepen qoftë nga fakulteti, qoftë nga institucionet e ndryshme, si për shembull licencat apo doktoraturat e të tjera me radhë. Kështu që e jam në Luarasi dhe bëhuni pjesë e ekipit tonë. Genti? Unë do vlerësoja këtë faktin që ne kemi dy lloje programe, është edhe bachelora dhe master, dhe për të matur kënaqësinë që ka një student, një ndër mënyrat është për të parë se sa nga studentët e bachelorit regjistrojnë atë master. Pra ideja është nëse ato janë të kënaqur me mësimin, edukimin që kanë marrë në bachelor, e vazhdojnë edhe master. Dhe ne kemi rreth 85% të studentëve që vazhdojnë në të njëjtën universitet. Pjesa tjetër ose merr një kohë pushim që ka dalë shumë mot kohët e fundit, një vit, dy vite pushim që gjej më tepër veten, ose shkojnë jashtë. Pra besoj që kënaqësia që kanë studentët është arsye kryesore pse maturantët duhet vinë në Universitetin Luarasi. Lorenza? Për hir të vërtetës që ta mos ta bëj shumë të gjatë, neve kemi modelet e suksesit i kemi gjatë persona publik sot, edhe ndoshta fakti që ti mund të kontribosh në shoqëri kaq lehtë, edhe mundësinë dhe vëmendjen e mirë të qenurit në Luaras ta krijon. Vetë fakulteti drejtësisë, por edhe universiteti po ashtu, mendoj se janë
përgjigja e duhur ose përgjigja në prakticitet se si se kush është zgjidhja e duhur. Domethënë nëse vërtet dëshiron që të merresh prej ditës së parë të fillimit akademik deri në momentin e diplomimit dhe të jemi aty për ty, qoftë edhe duke të trajtuar si kolegë, sepse unë kështu i konsideroj studentët e mi, ata janë kolegë tashmë, sepse gja nesër dej mund t'jene dhe pse jo kolegë të mirë fillë, kemi plotë rase suksesi që kanë baruar në Luaras, janë vendosur aty si staf akademik po ashtu, por jo vetëm. Unë si që thash edhe në fillim të emisionit, të qënërit, të dhënërit mundësin, vetëm për shkak të kurikulave dhe mësim dhënjes krejt ekselente, të jetë mundësin e të paturit në rafsh praktik dhe teorik gjithë metodologjin se si shkolla e magistraturës funksionon, apo tjere institucionet mirëfillta shtetërore. Kështu që pse jo, janë jo vetëm të mirë pritur, por gja e dim përgjigjen, mendoj. Kështu që jeni në Luaras edhe do t'jem aty prej ditës së parë për të shpjeguar çdo lloj vijimësia apo nevojshmërie në sa i përket informacionit që nevojitet. Faleminderit. Klea? Ashtu si që përmëndi dhe Lorenza, alumnajt e Luarasit janë të punësuar në vënde prestigjose dhe kjo besoj shpjegon gjitha. Tek fakulteti jonë, e përmënda dhe në fillim të emisionit, është dega që kërkon më shumë për momentin. Normalisht stafi është bashkëpunues, studenti është gjithmonë në qëndër, të gjithë procesit e mësimdhënjes, stafi si qëtash është i kualifikuar me eksperiencë nërkomtare dhe është një mundësi e mirë për gjithë maturantë për të zgjedhur Universitetin Luarasi për studimet e tyre. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj shumë suksese në punën tuaj në vazhdim. Shumë falenderoj. A mund të apë një tjere të vogët? Po, pa tjetër. Unë përrajon gjithë pedagogët ose studentët doktoraturës që studion një ashtë që të aplikojnë të Luarasit bëjnë pjesë i stafit akademik. Falenderoj. Sa të ima e këte për pjesën i staf. Falenderoj shumë të gjithëve. Falenderoj edhe ju që në ndoqët, nderuar miqë.